Beko o Zot, i bekuar është Perëndi gjithë tani për herën e jetë, jetëve. Shenjt Perëndi, shenjt i fuqishëm, shenjt i pavdekshëm mëshirona. Shenjt Perëndi, shenjt i fuqishëm, shenjt i pavdekshëm mëshirona. Shenjt Perëndi, shenjt i fuqishëm, shenjt i pavdekshëm mëshirona. Lavdi Atit e Birit Shpirtit Shenjt tani për herën e jetë, jetëve. Amin. Trini të shenjtë mëshirona, o Zot fali mëkatet tona, o Zot i madh ndihmë hollësitë tona, o i shenjtë mëshiro dhe shëro sëmundjet tona për emrin tënd. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdi Atit e Birit Shpirtit Shenjt tani për herën e jetë, jetëve. Amin. Ati ynë që je në qiej, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë dëshira jote, si në qiell ashtu edhe mbi dhe, bukën tonë të përditshme jepna neve sot, dhe falna fajet tona, sikurse dhe ne u falim fajtorëve tanë, dhe mos na çoni në ngasje por shpëtona nga i ligu. Se joti është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia e Atit e Birit Shpirtit Shenjt tani për herën e jetë jetëve. Bashkë me shpirtin e të të që kanë mbaruar, prej shpëtimtar shpirtin e shërbëtorit tënd dhe ruajte jeta lumtur që është pranë teje o njeridashës, të prej atë ku prej gjithë shëntote tu prej shpirtin shërbëtorit tënd, se ti je vetëm i pavdekshëm. Lavdi Atit e Birit Shpirtit Shenjt, ti je Perëndi që zbrit në ferr dhe zgjidhe dhimbjet e të lidhurve. Ti pra o shpëtimtar prej dhe shpirtin shërbëtorit tënd, tani për herën e jetë jetëve amin. O virgjëreshë e vetme e kulluar dhe papërlyer që linde Perëndinë pa farë, Ndërmjeto që të shpëtohet shpirti i shërbëtorit tënd. Mëshirona o Perëndi sipas mëshirës së madhe lutemi dëgjo e mëshiro. O Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutem dhe për prenë e shpirtit të shërbëtorit të parafjetur të Perëndisë, miti që t'i falë çdo faj bërë me dashje dhe pa dashje. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Që Zoti Perëndi të vendosë shpirtin e tij aty ku pret të drejtë. Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Mëshira e Perëndisë mbretëri që ndjesë e fajit të tij prej Krishtit Mbretit të pavdekshëm dhe Perëndisë sonë le të lypim. Le t'i lutemi Zotit. O Perëndi shpirtra e çdo trupi që shkel e vdekjen ndërmend djallin dhe robozjet ti o Zot, prej shpirtin shërbëtorit tënd të parafjetur miti, në vend të ndritshëm, në vend të blerë, në nga ka ky urdhimi e hidhërimi psherëtima. Çdo mëkat për bërtim, me fjalë punë a mendje, fali si Perëndi mirë ndash, se s'ka një gjë më bën mëkat, se vetëm ti je pa mëkat, drejtësia të drejtësinë dhe fjala të vërtetë. Se ti je ngjallje edhe prej shërbëtorit tënd Të parafjetur miti o Krisht Perëndi dhe ty dhe lavdinë bashkë me atin tënd pasurinë shpirtin tënd të shenjtë mirëbërës tani për herën e jetë jetëve. Amin. I përjetshëm kujtimi, i përjetshëm kujtimi, i përjetshëm qoftë kujtimi miti, o Zot. I përjetshëm kujtimi, i përjetshëm kujtimi, i përjetshëm qoftë kujtimi mitit, o Zot. I përjetshëm kujtimi, i përjetshëm kujtimi, I përjetshëm qoftë kujtimi miti, o Zot. Me uratë e tënd që në Zot Jezu Krisht Perëndi mëshirona dhe shpëtona. Amin. I paharruar qoftë kujtimi i tij, Perëndia ta prehtë në paqe. Paç murata.